Besoj se me zi e ke pritur këtë ditë. Çfar? Besoj se me zi e ke pritur këtë ditë. Bravo i qoftë Erun Velijës. Bravo i qoftë Erun Velijës. Jo marr burr, kam marrë për ditën e verës unë. Besoj se me zi e ke pritur këtë ditë, ditën e verës. A, ditën e verës. Çe quhet dita verës? Dita verës është dita panverës që del ko e mirë. Jo, polmi në tjetër se unë si kam qemi intervjistët. Në regullë, i vetëmi njëri, ti era pa gjithë në lotë. Nuk pranoj intervjistët. Kam gjelë, kam gjezdis gjitha ne ma mirë se këtu. Jo, unë e kisha për ditën e verës. Po, hitë që ditë verës, se s'ka bro. Ku këne jemi pa bukë që ditë verës? Si do t'a organizoni këtë ditë? Ku se ju ka të rakisë, e të rakitu. Pa, më dollit e kohë, shifet të rakia, më dëgjoni me vëmondje. 30 Ramazonit. As kam hore, as kom pije, kur t'vi dita e verës, do e pimi kodra ki. Kdo e kodë për që? Kdo e me pa? E pa. S'pa se ardhë për festën e ditës verës? Ja, o kam marrë thjesht për te inaugurim, sepse është një diçka shumë i bukur. Do emocionohen shumë. Shumë i bukur, pa. Pa, të si, ka një uke dhe emocionën, natyrisht. Dalieri, një pyetje nga stopi. Besoj se me zi e ke pritur këtë ditë, ëh? Me zi e kam prit, po kam filluar mendoj për projektin tjetër. Jo, unë e kisha për ditën e verës, Dalieri. O, mi hajte për çfarë pak. Ua, sa bukur që në ke veshur. Kështu për ditë verë, pra, ditë verë. Je veshur vetëm për ditë verë. Vetëm për ditë verë. Këtë mishë e pasi shumë bukur o burr. E vesh vetëm në rast të festash? Vesh rast të festash e vesh. E vesh. Po verore ke vënë? Por se vend orë. Jo, verore. Apo se di çfarë është? E kuptoj që në hëndë verore, dhe këtë këmë thonë që kërë mishë verore, përse këmë vesh, se këmë vesh është shumë, thjesht jëmë vesh. Ajde të ta bëhu një verore. Jo të shpër. Unë ka marrë nga Greqia. Nga Greqia. Po, qërë është kjo? Kjo është ditë e verës. Po qërë ke këtu, prita shopak? Hapin qik, për me granë. Po gjithë ke bo ti për me granë sot? Ha? Gjithë ke bo me granë sot? Vez. Po nga ke ardhë? Kemi ardhë nga fshatrat e Kuksit. Kë është djathë? Djathë, si e kemi gatu e vetë. Aha, po kjo tjetëra qëfar është? Fli. Fli? E kemi... Gatu e se kemi tradite hirshme. Po mirë, do të hani sot të në bulevard? Do të hani sot e do kërcojnë fosh. Arrim të më tiranë. Në që, nga cila zonë? Të kafja Remës. Të kafja Remës, kujt dalë qikë shu. Një sekundë të putem. Po këto fustanin e bukur, këtë gjaketën e bukur, e ke veshur? A, të lutem. E ke veshur vetëm për këtë fest? Pa. Po, këshu, verore ke? Jo. Pritë që do t'ja ku një verore. Ajde të ta lidu. Ua, të shko ka edhe më fustanin, më raft pika. Shambone me i sëmë qërë të ah, të morë